Pas rikonstruksionit, Muzeut Kombëtar të Arsimit në Korçë, tashmë mbulesat në kangjella janë hequr, duke evidentuar zhvendosjen e instalacionit ABC-s nga pjesa qendrore e oborrit në pjesën anësore të tij. Një gjë e tillë nuk ju ka pëlqyer qytetarëve korçar, duke mos e mirëpritur një lëvizje të tillë, e cila ishte projektuar e krijuar për të qendruar në pjesën ballore të oborrit të mësonjtore së parë shqipe, ndërsa tashmë, sipas tyre, kjo zhvendosje e kryer ka bërë që i gjithë objekti të humbas pamjen e tij tradicionale, ndërsa instalacioni i ABC-s pothuajse nuk shihet fare që nga pjesa jashtme e godinës. Për qytetarët e dënueshme është edhe dëmtimi i kësaj vepre, e cila më parë ishte e vendosur mbi një flet të bardhë, ndërsa tashmë shkronjat janë vendosur mbi një vend tjetër brenda oborrit. Qytetarët shprehen se do të vijojnë të kërkojnë vendosjen e këtyre simboleve në vendin e tyre të mëparshëm. I kontaktuar drejtori i Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare në Korçë, Gjergji Koki, thotë se për zhvendosjen e instalacionit ka një vendim të studios projektuese dhe Këshillit Kombëtar të Restaurimeve, të cilët kanë menduar që kjo vepër të zhvendoset nga vendi i mëparshëm, pasi në oborrin e Muzeut të Arsimit është ndërtuar edhe një amfiteatër ku pritet të zhvillohen edhe aktivitete të ndryshme.